Në një kafene të krye qytetit Irakian, 19 vjeçari Ahmad tregon fotografit të ti duke protestuar në vitin 2019, në atë që disa e quajtën lëvizja më e madhe shoqërore në historinë moderne të vendit. Protestuesit kërkuan në rrëzimin e qeverisë që e konsideronin të korruptuar dhe jo efektive, qindra Irakian u vran, u plagosën ose u rëmbyen në dhunën që pasoi. Qeveria bëri një lëshim të dukshëm, duke mbajtur zgjedhjet e parakoshme, por shumë aktivistë si Ahmadi thonë se zgjedhjet parlamentare janë po aq të korruptuara sa qeveria që duan të zvendësojnë. Nëse do të merrja pjesë, do të më vriste ndërgjegjja gjatë gjithë jetës për një krim të tillë të shëmtuar mbi miliona irakian. Por pas sondazheve të dielën në mëngjes, mendimet e votuesve ishin po aq të ndryshme sa vetë vendi me grupe etnike, besime dhe sekte të ndryshme. Nëse fitojnë në 10% e përfaqësuesve vërtet pavarur, zgjedhjet e ardhshme do të ishin në një shtet të vërtet, pa grupet armatosura jashtë kontrollit qeverisë. Banorët të tjerë nxitojnë të shpjegojnë pse as nuk janë të regjistruar për të votuar, duke thënë se në 18 vitet e ashtu quajtura demokraci, që kur ra Saddam Husseini, irakianat janë ende pa shërbimet bazë dhe mbështetje nga qeveria. As nuk do të përmend vrasjet apo mungesën e sigurisë, por shërbimet. Kur temperatura është 50 gradë Celsius, energjia elektrike vjen për një orë ose vetëm gjysmore. Këto zgjedhje pritet rezultojnë gjërësisht në fitoret për mbështetësit e klerikut irakian Moqtada al-Sadr, një udhëqës populist shiit që aktualisht është kundër ndërhyrjeve të huaja nga Irani dhe Shtetet e Bashkuara. Në sistemin e ndërlikuar sektar të Irakut, megjithatë, mund të duhen javë apo muaj që organi i ri parlamentar të emërojë një kryeministër dhe të formojë një qeveri, pavarësisht se cila parti fiton shumicën e vendeve në parlament. Ne kemi nevojë për një kryeministër të fortë që mbështetet nga parlamenti dhe populli. Konfliktet në Irak janë të ashpra, ka element sektar dhe racor dhe deklarata fyese që çojnë në ndasi sociale. Gjer muhtarama lada ba'd al-kutl siyasiya qad tuaddi ila al-inqisam al-mujtama. Por politikanët nga partitë më të reja thonë se janë partitë të mëdha, si ajo e Sadrit, ato që propagandojnë ndarje sektare dhe nxisin ciklin në dukje të padepërtueshëm të korrupsionit. Yani al-ahdaf li kanat nahmilha fi al-haraka hiya bidayat al-hawiya al-watania. Qëllimi i kryesor është të rigjallërojmë identitetin kombëtar, sepse shumë irakian e kanë humbur atë dhe kanë besnikëri vetëm ndaj sekteve të tyre. Një nga nevojat themelore është pajtimi mes njerëzve dhe në parlament. Ligjet e përmirësuara të zgjedhjeve i kanë lënë hapësirë më shumë partive të reja të pavarura të kandidojnë për poste, por ai shton se nëse zgjedhjet nuk prodhojnë një lloj shpresë për ndryshim, për vendin ende të tronditur nga dekadat e luftës dhe shkatrimit ekonomik, tensionet që shpërthyen në protestat masive në rrugë në vitin 2019 do të kthehen lehtësisht përsëri.